Në lajme ndër të tjera do të ndiqni nga sot socialistë mbledhën Këshillin Bashkiak në Gjirokastër në dominancë absolute pasi nga sot ju shtuan edhe dy këshilltar të tjerë. Ministria e Arsimit ka miratuar udhëzimet për data provimit të maturës shtetërore 2018 si dhe strukturat që do të ketë testi i provimit të detyruar. Nga falja fiskale gjatë vitit 2017 u regjistruan 27.000 automjete në vend. Edicioni informativ në televizionin Kanal 7 mundësohet nga Epi Plot Dekor. Ju përshëndes të nderuar teleshikues të televizionit Kanal 7 jemi në edicionin informativ. Nga sot socialistët në mbledhjen e Këshillit Bashkiak në Gjirokastër janë në dominancë absolute pasi nga sot ju shtuan dhe dy këshilltar të tjerë. Mbledhja e sot me fokusin e kishte tek lista e personave që trajtojnë mendime ekonomike. Këshilltarët e Partisë Socialiste në Këshillin Bashkiak në Gjirokastër nga sot janë në numër më shumë pasi kaluan me ta edhe dy këshilltar të tjerë. Njëri lëvizje socialiste për integrim Adrian Hyska dhe Selahudin Mosho nga Partia e Drejtësisë Integrimi Unitet, duke bërë dominusën në Këshillin Partinë Socialiste e duke ja vështirësuar punën Bashkiake Sërami. Këshilli Bashkisë ka Partia Lëvizja Socialiste për Integrim dhe në mbështetjet ligjit 139/2015 për veçqeverisje vendore dhe rregullore për organizimin e veprimtarisë së Këshillit Bashkisë në 2012, deklaroi se largohemi nga grupi këshilltarëve të DSI dhe kërkoi të bashkohemi grupit të këshilltarëve të subjektit Partia Socialiste Shqiptare. Me respekt, Adrian Hyska. Është nga Selahudin Mosho, jam antar i Këshillit Bashkisë Gjirokastër nga Partia Drejtësi Integrim dhe Unitet, PDU-e, dhe në mbështetje të këtij ligji Mostazias kërkoj të bashkohem grupit të këshilltarëve të subjektit Partia Socialiste. Me respekt, Selahudin Mosho. Në mbledhjen e sot me fokus i qetë ndihmë ekonomike për familjet në nevojë, këshilltarët kanë kërkuar të jenë më të qartë me ligjin e ri për të njohur nga afër me faktin se kë favorizon ky ligj. Këshilltarët e djathtë kërkuan të njohin kriteret e personave që kanë aplikuar për ndihmën ekonomike, pasi sipas tyre materialet i kanë marrë vetëm sot. Që neve po thiremi në mbledhjet e Këshillit Bashkiak si në zgjor. Dhe po mendoj se kjo është përgjegjësia juaj. Po. Që kemi qenë muaj dhjetor, janar, shkurt dhe mars, ne thiremi vetëm sot për nesër, duke na bënë para faktit të kryer që si dalar, jo zbor, jo zbor, po si dalar. Duke na thënë eni se nuk ka më afat etj. Këto nuk janë përgjegjësitë tona. Afatet i ka përcaktuar ligji dhe ne kemi marrë një vendim dhe me mirë kuptim që nuk do të bëhet asnjë lidhje këtij bashkiak pa konfirmimin e rendit ditës nga presidentat e grupeve të këshilltarëve. Dhe edhe në emër të grupit, unë po të them një gjë që unë personalisht grupi jonë është e fundit që vinë në mbledhje jashtë ligjit. Ne do të kemi para si që ka ligjit, të njemi materiali, të marim vendimet të studiurat, kaloj në komisionet për katse, dhe ne nuk kemi për asë njëherë penges për të mbledhur qof ditën, qof natën. Por vetëm, ligje, të zbatojt ligji. Materialin e duham 50 para, kalojnë për komisionet për katse, dhe sa ndemi të bëjtë vendimet si pas bindje se cilit dhe në shërbim të komunitetit. Mos parakitje e do mëndë dhe në afat, kuptohet për bërë një shkeljet ligjit, dhe ne vijemi para një presioni dhe impaktit kryer. Unë për veden time, jam plotësisht dakord edhe me paraforsi, që ne të miratojmë vetëm atë që na obligon ligji, listën e aplikuesve, për të mos u bërë penges për hir të afatit ligjor. Ata të cilët janë me raport mjekësor, që ne nuk dalim dot mbi komisionet, edhe kjo palë të miratojnë, dhe pjesa tjetër e 6% që është kompetencë e Këshillit Bashkiak t'i nështrohet procedurave. Ima ekonomike ishte tjetër gjë. Na tha, u e lam nga sjarë me ligjin, me ligjin e ri, me ligjin e vjetër. Absolutisht kur vit prapë diskutuan, mbas ora vjet para diskutojmë, ta diskutojmë, të shikojmë çfarë bëhet, çfarë ndryshime ligjore janë bërë, cilat janë gabime, i tham kryeministit, cilat janë gabime, cilat do korrigjohen dhe cilat do korrigjohen. Kurse sot ne këtu, absolutisht asnjëna ne këshilltarë, duke filluar nga ti sekretari këshillit, nuk mund të japë dot një mendim me bindjen tënde fikse
që kjo kalon, kalon, dhe qatë e kemi, kemi ne si antarë të këshillit, kur këta kanë marrë shënim nga organet popullore, nga mjekësia, nga mjeku ligjor, nga të gjitha ato instanca që u japin këtyre të drejtë për të marrë për të përfituar këtë. Unë mendoj që ne sot jemi robotë. Unë nuk jam kundra këtyre personave për të marrë ndihmën e këtë mbështetjen financiare të sëmurës që autakojnë, por unë nuk e kryo do të dorën lartë sepse nuk e bëj do të vetën një hipokrit dhe robot. Po të isha bindur, të lexoje materialet, të isha bindur, të bindja vetën time, dhe të bëj argumentimin e duhur, për këto që më kanë ardhur absolutisht që ofria dorën me të dyja duart. Po kur mua më kanë një material, dhe unë e marrë këtë materialin sot, dhe lexoj shifra dhe absolutisht asgjë tjetër, pa ditur se qanë të shifra, unë për dhe time nuk o dhe e pjesa e fondit 6% që ka këshillu, neve si administrator të ndihmës ekonomike. Bëjmë vlerësime sociale të gjitha familje, në një listë, komplet bëjmë paraqitur të grupeve. Këshilltarët mund të kenë propozime, gjë që do vendosen disa kritere, kujt familje do të japin prioritet për fondin 6%. Në rast mund të jenë nëna me fëmijë të divorcuara, në rast mund të jetë... Fondi 6% është fond nga bashkia? Do vendosen çelën nga ministria që vendos fondi 6%. Dhe ka kaluar bashkia, e administron bashkia. Po, tani problemi në shitir. Neve na është qelur 3.100.000 për 2 muaj, komplet në ndimën ekonomike, gjë që përfshin dhe familje... 3.100.000 që këto familje, për 2 muaj, do trajtojnë këto familje. Tani 3.100.000 e shumëzojnë për 6% që është fondi 6% i blok ndihmës, pjesni për 2 muaj, që i bje që neve të shpenzojnë 930.000 lekë të vjetra për familje, gjë që i bje maksimumin e mund të futë për familje ose 33. Neve ka vlerësime që kemi bënë të gjitha familjet, unë si administratore apo punojtë që kam të të zyra, janë shumë familje të cilat kanë vërtet shumë nevojë. Neve kemi nxjerrë një listë për to familje, të cilat janë në kushte... Në këto tre familje. Të të them diçka, çdo kush që ka ardhur në atë grup dhe më të shumë të gjanë janë pa punë. Janë mbi moshë pune, ke krye familjar që janë vetëm janë 50 vjeç dhe nuk jepet mundësia për të punësuar. Nuk po flas për një familje të cilët janë të rinj dhe kanë mundësi punësimi. Sipas materialeve të Republikës, në këtë mbledhje përfitojnë pagesa aftësie për muajin shkurt 356 persona, nga të cilët 251 të paaftë për punë, 84 të verbër, 21 para dhe tetraplegjik, si dhe invalid pune 553 persona. Tani sot në Këshillin e Bashkisë të vjen keq, do e thënë të thuash që diskuton këtu për të varfrit e më të varfrit të shoqërisë shqiptare. Po debatojmë për të përcaktuar kriteret për 6% që një do të përfitojnë nga bashkia. I ke i bje rreth 30 vet, nga 350 vet që u përjashtuan nga skema e ndihmës nga qeveria shqiptare. Kriteret sot nuk na erdhën nga bashkia, sepse është Këshilli i Bashkisë ai që miraton dhe ngeli për mbledhjen e ardhshme. Por ajo që dua të them unë është kjo. Qeveria shqiptare u mendoi se ka filluar të tallet rëndësishme me qytetarët shqiptar, se të thuash që do të heq nga lista e ndihmës ekonomike disa qytetarë të varfër. Dhe për këtë pasojë do të rritet shuma financiare që do përfitojnë të tjerët. Nga 30.000 lekë do të shkojnë 80 apo 90.000 lekë të vjetra. Përsëri kjo është një tallje sepse nuk e zgjidh varfërinë e këtyre familjeve edhe 90.000 lekëshi. Kur dihet që minimumi jetik i shqiptarëve sipas Bankës Botërore, se qeveria shqiptare nuk e ka publikuar minimumin jetik, është rreth 200.000 lekë të vjetra. 90.000 lekë mjaftojnë vetëm të paguash energjinë elektrike, të paguash ujin, të paguash taksat dhe asgjë tjetër nuk e ndihmon këtë familje të qytetarëve shqiptarë. Prandaj ne kërkojmë nga ana e qeverisë shqiptare që të bëhet serioze, të arrisi shumën e financimit për qytetarët shqiptarë, të paktën minimalisht ta çoj tek minimumi jetik. Ministria e Arsimit ka miratuar udhëzimin për datat e provimit të maturës shtetërore 2018, si dhe strukturat që do të ketë testi i provimit të detyruar. Ministria e Arsimit ka miratuar udhëzimin për datat e provimit të maturës shtetërore 2018, si dhe strukturën që do të ketë testi i provimit detyruar dhe atë me zgjedhje. Provimi i parë do të jetë i gjuhës së huaj në datën 4 qershor. Në 8 qershor do të jetë testi i gjuhës dhe letërsisë, ndërsa provimi matematikës në 13 qershor. Provimi me zgjedhje të maturës shtetërore do të zhvillohet në 20 qershor. Testi për të cilin nga provimet detyruar do të përmbajë 25 pyetje, nga të cilat 13 pyetje do të jenë me alternativa dhe vlerësohen me 13 pikë, kurse 12 kërkesa do të jenë me zhvillim dhe vlerësohen me 37 pikë.
se cili për provime do të zgjasë si 2 ore 30 minuta, ndërsa testi për secilin nga provime zgjedhje do të mbajë 20 pyetje, nga të cilat 10 pyetje do të jenë me alternativa dhe 10 të tjera me zhvillim. Koha që do të ketë maturant në dispozicion për 2 provime zgjedhje është 3 orë, sipas udhëzimit të Ministrisë së Arsimit, provimet e maturës sezonit vjeshtës nisin në orën 10, ndërkohë që kandidatët që kanë vetëm një provim me zgjedhje hyjnë në orën 11, maturantët që kanë provim vetëm për njërin nga lëndët me zgjedhje e fillojnë provimin në orën 11:30 dhe përfundojnë atë në orën 13. Maturantët që rezultojnë mbetës në provim maturës i riapin ato në sezonin e dytë. Maturantët paraqiten në qendrën e provimit 1 orë 30 minuta përpara fillimit të provimit. Në momentin e paraqitjes së mendjes në provimin duhet të kenë dokumente identifikimi dhe mjetet e nevojshme si laps vizore, kompas, makinë të thjesht llogarise. Kandidatët plotësojnë testin me stirolaps me një ngjyrë. Në pyetje alternative maturanti kandidat rrethon vetëm shkronjën për bri përgjigjes të saktë. Nëse kandidati rrethon më shumë se alternativë ose rrethon asnjë alternativë vlerësohet me 0 pikë. Maturant seksion 2 gjuhë shkollor vendosen nga AKP-ja në mjedis për shkak të monitorimit nga përfaqësues për kazë me zbatim të marrëveshjes dyparqe. Për ata që nuk mund të lexojnë apo të shkruajnë PAP, autorizojnë personin jo të profilit për plotësimin e testit sipas përgjegjësive të dhëna me gojë nga maturanti. Maturanti dorëzon testin firmosin për dorëzimin e tij në listën që disponon AP-ja. Kandidatë që dorëzojnë testin e provimit përpara kohës së përcaktuar nuk mund të dalë nga qendra e provimit përpara kohës përfundimit provimit. Ata grumbullohen brenda qendrës së provimit në mjedis të përcaktuar më parë. Kur maturantët vrenë ndonjë shkelje të rregullues provimit, ai ka të drejtë të informojë AP-n, PAP-n dhe përfaqësuesin e masit. Kandidati ka të drejtë të kërkojë fotokopinë e testit pas përfundimit të gjitha provimeve. Kërkesa me shkrim për fotokopinë e testit paraqitet në KSHMSH, e cila do t'i kthejë përgjigje. Maturanti përjashton nga provimi kur ndryshon vendimin që është caktuar. Merrje e informacioneve ose kopje në komunikim me maturantët e tjerë, bën komente për mbajtje ose zgjedhje të testit, mban telefon celular, radio ose çdo mjet që tjetër komunikim me disit e provimit, refuzon kontroll nga ana administrative gjatë hyrjes së qendrës së provimit. Maturantit nuk i njihet rezultati nëse përdor laps ose laps me ngjyra jo të atit përcaktuar ose përdor më shumë se sa një ngjyrë në plotësimin e testit, nëse ka hequr ose dëmtuar kodin e sekretimit të testit, nëse ka dëmtuar testin të evidentuar në proces verbal, nëse vërtetohet kopje pjesëme ose plot, gjatë procesit e vlerësimi konfirmon nga COPED nëse është marrë masa për jashtimin nga provimi. Nga falja fiskale, gjatë vitit 2017 u çregjistruan mbi 27.000 automjete në vend. Numri i automjeteve të regjistruar shënon rënje për herë të parë në 2017 që kur vendi hapi dyert drejt ekonomisë së tregut. Sipas të dhënave zyrtare të Instat, numri i automjeteve të regjistruar në vitin 2017 ishte 535570 ose 27536 më pak në 2017 me një rënje 4.8%. Urime nga Ministri i Transportit pohon se rënja është si rezultati i amnistisë fiskale që i dha mundësinë zotruese të automjeteve të kryejnë çregjistrim pa paguar gjobat. Një pjesë automjeteve dolën nga qarkullimi pasi ligji faljes lejonte drejtoritë të transportit rrugor të bënde që regjistrimi automatik për automjetet me detyrime nëse zotrues të tyre nuk interesojnë si pas afatit të ligjit. Ligji faljes fiskale hyrë në fuqi në vjeshtë në vit 2016, lejonte subjektet personat përgjegjës që brenda datës 31.12.2017 të paraqitesh pranë drejtorisë së përgjithshme të shërbimit transport rrugor për të kryer pa pagesë veprimet e heqjes nga qarkullimi të mjetit apo për kërkuar mos kryerjen e procedurës së heqjes nga qarkullimi dhe mbajtjen aktive të tij. Ligji faljes lejonte drejtorinë e përgjithshme shërbim transport rrugor që të nxirrte nga qarkullimi automjetet për të cilat nuk kishte të kryer asnjë veprim pas datës 31/10/2011 në vijim. Persona të cilët u paraqiteshin dhe u kërkuan mos kryerja procedurës së heqjes së qarkullimit të mjetit ose mbajtja aktive të tij, ju fshin detyrimet tatimore periudhën 10/10/2010 e më parë, me kushte të paguajnë detyrimet periudhën janar 2011 në vijim, me përjashtim të gjobave dhe kamat bonesa të periudhës janar 2011 deri në 10/10/2014, të cilat u falën. Heqjen e qarkullimit e këtyre mjeteve u bë pasi u shënuan detyrimet tatimore të papaguara për to, si dhe taksa regjistrim të përvitshëm të mjetit, taksa vjetore qarkullimi rrugor, taksa vjetore e mjetet përdorura, taksa e mjeteve luksoze, gjobat e llogaritur për efekt të mospagimit të taksave. Përqendrohemi këto momente në zhvillimet më të fundit që vijnë nga rajoni dhe bota. Fjalimi i zëdhshëm i Vladimir Putin të rikthen hijet e luftës së ftohtë. Shumica analistëve ndërkombëtar besojnë se prezantimi i raketës së re të pakafshme nga radar dhe sistemi mbrojtës dhe në gjendje që transportojnë mbushje bërthamore, nëse është e vërtetë, atëherë do të ndryshojnë rregullat e lojës. Rusia gjithmonë ka qenë një fuqi bërthamore, por nuk kanë dëgjuar të na dëgjojnë tani, u shëndër të tjera shefi Kremlit. Por ky lajm u mbajt pak më shumë se 2 javë nga zgjedhjet prezidenciale të 18 mars, të cilat Putin pritet të fitojë lehtë. Pikërisht në këtë kontekst, një pjesë analistëve ndërkombëtar minimizojnë deklaratat, ata thonë se ajo është bërë në kuadër të fushës elektorale dhe nuk shohin asnjë arsye që mund të rikthejë garën e armatimit mes Moskës dhe Washingtonit. Por rreziku mbetet. Gleben Polski, një ish këshilltar prezidencial SBA, thotë se gara e armatimit mund të rikthehet e bashkë me të dëgjuar arsye për kërcënimet e kundërkërcënimeve.
Iftodia Acard vazhdon të mbajë të mbërthyer Europën. Rreshtet e reja të dëborës detyruan anullimin me fluturimin në aeroportin e Dublinit ditën e njëjtë dhe mbylljen përkohshme të aeroportit Gjenevës në Zvicër. Problemi më dha pati edhe në shërbimin e korridorit, ndërsa shumë rrugë në qytetet europiane janë paralizuar. Rreth 2000 drejtues automjetësh u bllokuan për orë të tëra në autostradë pranë qytetit francez të Montpellierit. Pjesa më e madhe e kontinentit të vjetër do të vazhdojë të dritet nga sistemi siberian që ka sjellë temperaturat më të ulta të viteve të fundit. 10 rrënjës shumë prej të cilëve të pastre kanë humbur jetën si pasojë e motit të keq, 21 vetëm në Poloni. Viktima është shënuar edhe në Francë, Spanjë, Itali, Britani dhe Hollandë. Në kryeqytetin francez Paris, autoritetet ngritën qendrat emergjencë për rreth 3000 të pastre që numërohen në qytet. Plazhet e Nicës u mbuluan nga një shtresë trashëgore, megjithatë moti ofron dhe mundësi për argëtim në shumë qytete në Britani dhe në Francë që bën patinazh apo ski në rrugë. Australianë dorëzuan më shumë se 57.000 armë tek autoritetet vitin e shkuar gjatë një amnistie. Amnistia kishte qejtë që dhe të reduktonte numrin e armëve të jashtëligjshme duke lejuar njerëz që dorëzonin ato pa pasoja. Sipas qeverisë australiane, amnistia dhe numri i madh i armëve që u dorëzuan e bën kombinimin më të sigurt. Ministri Brendshëm Angus Taylor tha se hiqja e armëve të palishme nga rruga do të thotë se ato nuk mund të bien në duart e kriminalëve. Amnistia organizua pas zbulimit të një fluksi të madh armësh ilegale në vend, gërshetuar me kërcënim për akte terroriste. Armbajtja pa leje dënohet shumë rënd në Australi deri 14 vjet burg, sipas autorit mesazheve të dorëzuara kishte 2500 arma automatike, 2900 pistoleta, madje edhe një granatë ADS-e. Armistia ishte e para që prej vitit 1996-1997 kur zhvilluan dy të tilla. Në 96 35 persona vranë në qytetin Port Arthur, masakra më rënd në vend. Incident tragjik solli reforma masive në ligjet për armët, përfshin ndalimin e armëve gjysmë automatike dhe automatike. Kërmisja britanike është akuzuar për kapitullim total për çështjen e të armës së qendrimit britanik të shtetasve të BE-s pasi vendi të dal nga Unioni 2019-ën. Qeveria njoftoi se çdo qytetar me shtetësi në çdo vend i Bashkimit Evropian i cili mbri në Britani para se zyrtarisht i shulli të dal nga BE-ja në mars 2019 do të gëzojë të drejtën për të jetuar në mënyrë të përshtatshme në Britani. Ndryshimi i qendrimit britanik duket se vjen pas presionit të BE-s se do të pengonte fillim për arritjen e një marrëveshje tregtare me Londrën. Ky veprim ka shkatëruar zëmërimin e deputetëve euroskeptik në radhë të konservatorëve britanik. Britania kishte dakord që të gjithë 3.2 milion shtetas të BE-s që jetojnë aktualisht në Britani do mund të jetojnë për tërë jetën e tyre në ishullet dhe do të gëzojnë të gjitha drejtat si zëvendës shtetas britanik. Nëse ata vërtetojnë se kanë jetuar ilegalisht prej 5 vjetësh do të marrin statusin rezident duke pasur akses të plotë në shkollat angleze, spitalet, sistemin e pensionit dhe përfitim social që merr çdo britanik. Ndërkaq ata shtetas të BE-s që kanë më pak se 5 vjet do t'u lejohet qendrimi derisa të afrojë kufiri prej 5 vjetësh për të përfituar këtë të drejtë. Ajo që ka vendosur së fundmi qeveria britanike është edhe për ata që do të mbrin Britani nga sot deri në mars 2019 do të kenë automatikisht të drejtë qendrim të përhershëm në Britani dhe pas Brexit. Një numër i konsiderueshëm shqiptarësh me pasaporta greke apo italiane janë duke shkuar në Britani pikërisht për përfituar edhe nga kjo mundësi, por edhe nga mundësia e punësimit që ofron ekonomia britanike. Duke lëpas zhvillimin nga rajon dhe bota përqendrohemi sërish me informacion në vend. Sistemi bankar duket se po ecën në drejtim të kundër me orientimin e Bankës së Shqipërisë për të ulur përdorimin e euros. Sistemi bankar duket se po ecën me ritmet e kundërta me atë që po orienton Banka e Shqipërisë. Ndosë institucion monetar qendror ka më së një vit që ka shpall strategjin për të ulur përdorimin e euros në ekonomi dhe së fundi prezanton dhe një plan masash që synon ulin e huas në valutë. Bankat kanë vjuar të preferojnë të kreditojnë euro në janar. Në muajin e parë të 2018-s hua në lek ra me 0.4% në krahasim me dhjetorin, ndërsa në valutë u rrit me 0.59% për të njëjtën periudhë. Sipas statistikave të Bankës së Shqipërisë, stoku i huas në arari arriti në 550.7 miliard lekë, thuajse në të njëjtin nivel në vitin e mëparshëm. Performanca e dobët e kredisë në janar ka ardhur nga rënja për bizneset në monedhën vendase, që kurrë utkur me 1% duke zbritur në 134.5 miliard lekë. Në të kundër, huaja dhe bizneset në valutë ka shënuar rritjen në janar duke u regjistruar me 0.4% në gati 200 miliard lekë. Ndryshe nga bizneset, kredia për individ ka vijuar në rritje si në lek ashtu dhe në valutë, përkatësisht me 0.3% dhe 0.7%. Vitin e fundit bankat kanë pasur një tendencë të qëndrueshme për të kredituar individ, pasi ata kanë rezultuar më korrekt në shlyerjen e këstive mujore. Pesha e stoku të huas në lek dhe në valutë ndahet pothuajse në mënyrë të barabartë me rreth 50% totalit. Në fillim të muajit shkurt Banka e Shqipërisë prezantoi një plan masash për ulën nivel të përdorimit të euros në vend, ndërsa kishte paraqitur që një vit më parë që do të hartonte një plan që të reduktonte eurozizmin. Masat konkrete synojnë kufizimin e kredisë në valutë për kredimarësit që nuk i kanë të ardhurat në euro, ndaj bankave do të duhet tashmë të gjejnë alternativë se ku të investojnë eurot që po vijnë nga depozitat. E depozitat do të
dekurajon, duke u rritur për 100 rezervave në euro. Në një rast hipotetik, për 100 euro depozit banka do të ngurtësojnë në bankën qendrore 12.5 euro në formë rezervës së detyrueshme nga 10 euro që depoziton në parë, duke pasur më shumë kosto. Ndërsa për çdo 100 lek depozit në paketën e re të masave, banka do të mbajë rezervë vetëm 7.5 lek nga 10 lek që mbante aktualisht, duke ulur koston e mbajtjes së monedhës vendase. Por janari, pak përpara se Banka e Shqipërisë të publikonte planin e masave foli për euron, edhe depozitat lek ishin në rënje ndërsa ato në valutë u rritën. Të dhëna tregon se depozitat e monedhës vendase arritën në 168 miliard lek me një rënje për 1.2% në krahasim me dhjetorin 2017. Në këtë kundërt, depozitat në valutë shënuan një rritje në janar. Stoku i kursimeve të monedhave hua arrit në 533 miliard lek me një rritje për 1% në bazë vjetore. Luftëtari ka thyer tërësi në fushën Blonjate ku Gjirokastrëtit kishin 40 vite pa fituar. Luftëtari thyen një mallkim 40 vjeçar teksa më në fund ka arritur të dalë kryelart nga stadiumi flamurtari. Gjirokastrit kanë poshtur Vlonjatën me golin e vetëm të shënuar nga Vasil Shkurtaj në minutën e 54, ndërsa mund të kishte fituar ndeshjen dhe me shifra më të thella. Flamurtari nisi mirë ndeshjen madje në pjesën e parë janë kuqezinjtë e Durrës, ata që shkojnë më pranë golit në minutën e 37, por nuk arrin të konkretizojnë. Me fillimin e pjesës së dytë, miqt nisin të shohin më shumë nga kuadrati i Nurkovicit, dhe 9 minuta nga fillimi i këtij fraksioni Kristal Abazaj do të asistonte në qendër për shkurtan, i cili me të djathtë nuk gabon duke çelur shifrat. Pas golit të pësuar flamurtar personi kriz dëmtimesh me portier Nurkovic i largohet në minutën 61 dhe me sfushor Nuseini në 68-ën. Në minutën 10 Ruçi bën një pritje vendimtare duke ruajtur pa prekur portën Gjirokastrite që del kështu në avlora me pikët maksimale. Flamurtari do të ndaj me Kuksin vendin e dytë në kohën e 36 pikë ndërsa luftari ngjitet në kohën e 31 pikëve, po ajsa Partizani. Gjithmonë janë të rëndësishme fituarit në Lorë, edhe për ne sot ishte e rëndësishme, aq më tepër për pozitat që kemi. Dhe sigurisht duke parë flamurtarin që ka qenë nga skuadra më të mira këtë vit, me rezultate shumë mira, me lojra shumë mira, por them që kemi përfituar nga mungesa. I kënaqur nga rezultati? Mungesa dhe kundërshtarit, po sigurisht i kënaqur. I kënaqur nga rezultati dhe nga loja në farë, në farë mënyrë, pa masi që gjithmonë e kemi pretendive për më mirë, por i kënaqur. 20 vjetë kemi kërë një tabu. Luftari ishte 20 vjetë. Gjithmonë ka herë pak. Gjithmonë ka herë pak. Profesor, tash ku mund të themi që luftari pretendon seriozisht Evropën? Jo, mos. Do të qëndrojmë në këmbë tonë. Ne mendojmë që situata është përsëri. Nuk kam se ta bëj modestin, por fakti është i tillë sepse ndeshja është shumë vështirë, çdo kundërshtar është i fortë. Kjo është ndeshja si brenda fushës, ashtu dhe jashtë fushës janë të forta. Ne duhet bëj kujdes se të manaxhojmë ashtu si duhet situatën dhe t'japim maksimumin. Atë që ka bërë djem gjatë gjithë kohës, sinë sërvitja ashtu në fushën e dorës dhe sigurisht sot do të kanë një bravo të madhe. Me hënën fini Kristi Kamza, një skuadër me Ulen Griti, po shitë dy synoni Evropën. Kemi pas vështirësi me Kamzën. Se mos fushën tonë. Ato kanë fituar në Gjirokastër, ne kemi fituar në Kamzë. Kështu që kemi ndeshje fort. Po ky flamurtar si u duket? Si e vlerëson flamurtarin? Unë e vlerësoj flamurtarin si skuadër që ishte i rivali deri. Një rivali deri me lojë, me rezultatet. Por e thash që ne si kishim ne mungesa. Në ndeshjen e fundit me Shkodrën në një farë mënyrë na kushtuan, besoj se edhe sot kundërshtarit ton i kushtuan. Në organikën e lojës ato mungesa që kishte nuk ishte thjesht, kishte 3-4 mungesa. Në ndeshjet e kampionatit shqiptar, pavarësisht se kush është përpara. Sigurisht nuk është për ta justifikuar. Unë kisha besim që edhe kështu ne do t'ja dilim sot. Patjetër që mungesat ka ato ndikimin e saj, por sigurisht edhe me këtë kontingent ne duhet ta kishim zgjidhur sot, por nuk ndodhi ashtu siç ne kishim parashikuar dhe humbja e parë në fushën tonë, sigurisht ne kundërshtar që thash unë duhet të respektuar, përse ka lojtar shumë cilësor në fazën sulmues. Sigurisht në pjesën e parë ne kemi luajtur me mjaft kujdes, duke i mbyllur gjithë hapësirat lojtarëve të luftëtarit, nuk patëm rrezikshmëri, patëm disa situata në pjesën e parë, nëse ne do të kemi shënuar patjetër që gjithçka do ndryshonte. Kurse me fillimin pjesës së dytë u goditëm me atë gol dhe u vështesua shumë në pjesën e dytë. Edhe kusha atmosferike ju e pat një herë jashtëzakonisht e fortë që e favorizoi kundërshtarin në aspektin mbrojtjes. Kështu që edhe mungesa edhe ndryshimi i detyruar
sot i shumë futbolistë si Paulo Jani që ka qenë një ngjarëtar më të mirë në qendër të mbrojtjes. U detyruam sot sepse kishim shumë mungesa lojtarësh të luajë në mesin e fushës. Spostimi i Zukës, lojtari që ka luajtur gjithkohon në mesin e fushës, pasuron në rolin e krahut majt, por u prish pak a shumë ai stereotip i skuadrës që ka luajtur kohën e fundit. Duket se do të përsëritet sërish situata e mungesave dhe me vllazën. Sa serioze është situata e Husseinit? Dhe pra, ishte qysh në fillim, u dënua me karton të verdh edhe Sidibe dhe Husseini që janë të dy me katër kartona të verdh. Kështu që zdehen për ndeshjen e ardhshme. Jemi në moment shumë të vështirë për sa i përket dëmtimeve, kartonave, por do mundohemi japi maksimumin me kontingjentin që kemi. Përqendrohemi në këto momente tek parashikimi i motit, ku grafika na njeh me motin për ditët në vijim. Gjirokastër.com dritarja juaj e informacionit vetëm në një faqe. Showbiz, sport, kulturë, lajme politike, ekonomi, koncept i ri në gjithçka, ndryshe nga të tjerët. Gjithçka në një të vetme. Dritarja juaj e informacionit në çdo hap, kudo që të ndodheni. Gjirokastër.com dhe jemi gjithmonë më pranë. Ka qenë gjithçka e përgatitur për këtë edicion informativ këtu në televizionin Kanal 7, unë lë shoqërinë në program në vijim bashkë me Rupafshin. Edicioni informativ në televizionin Kanal 7 mundësohet nga Epi Plot Dekor.